parlamenti i Indonezis pritet të miratoj një kotë ri penal që do të dënoj seksin jashtë martesës me burg, kanë konfirmuar zyrtarët. Një drafti më parshëm i kodit ishte caktuar të miratoj në vitin 2019, por shkaktoi protesta mbar kombëtare. 10.000 njerëz protestuan kundër një sër ligjesh, veçanërisht atyre që kufizonin liri civile. Disa ndryshime që janë bërë përfshin një dispozit që mund të lejoj që dënimi me vdekje të zëvendësohet me burgim të përjetshëm pas 10 vitesh sjellje të mirë. Kriminalizimi i abortit me përjashtim të viktimave të përdhunimit dhe dënimi me burg për magji të zezë mbeten ende në kod. Ndalohet gjithashtu fyerja e presidentit ose institucioneve shtetërore, si edhe bashkëtesa para martesës. Sipas draftit të fundit të datës 24 nëntor, që u sigurua nga Reuters, seksi jashtë martese i cili mund të raportohet vetëm nga të afërmit e ngushtë, ka një dënim maksimal prej një viti. Indonezia ka qindra regula në një nivel lokal që diskriminojnë gratë, pakicat fetare dhe njerëzit LGBT. Ndryshimet në kod dhe të jenë një pengese madhe për demokracinë indoneziane, tha organizata Human Rights Watch.